Një gazetar që nuk bën kompromis për të vërtetën. Panelist ku diskuton tema nga më të ndryshmet. Mendimet dhe deklaratat e tij bën shpejt virale gjithandej. Këto dhe më shumë epitete me të drejti meriton Bledmane. I ftuar në Zoom ai intervistën e filloi me të rejat nga ky profesion. Nuk është vetëm teknologjia, por çdo individ tani është një gazetar. Gjithkush që ka një Facebook ose një profil në TikTok apo një profil në Instagram, e i duket vetja kryeredaktor, lexues, redaktor, pra 2 minuta un jam ndjekës i Instagramit tënd, ti 2 minuta je kryeredaktore, sepse shpërndan lajmit e mua dhe anës jetët. Por është një gazetari që ka dalë jashtë kontrollit edhe ka mëkate pa fund, si në Shqipëri edhe në Kosovë. Ai ka ndodhur aty të bëhet prej shkrimeve boshe të portaleve apo të pranoj kërcënime për shkak të deklaratave që bën. Edhe para se të vija këtu, patjetër, këtë javë pas kam kërcënime nga Kosova. Kështu që vazhdojnë të jenë potente kërcënime për shkak të debatit me mitën dhe për shkak të asaj që kam deklaruar në intervistë me Berat Buzhale, që fonetika e vajzave të Kosovës her-her tingëllon shumë ndryshe. E po kam mjaftuar kjo që e tha dhe shumë shpejt mori dhenë. Shqiptarët e Kosovës janë prekur sepse u ndjen të ofenduar. Ekskluzivisht për emisionin Zoom, Bledi e sqaron këtë një herë për gjithmonë. Ti për shumë ke fonetik mjaft femërore, po ke kolegët dhe tuaj që kanë fonetik mjaft mashkullore. Kam ndjekur në internet gocën, vajzën që prezanton prive dhe ka një fonetik të frikshme, të tmerrshme, ka shumë të trash, por kjo nuk e bën atë të mos jetë gazetare e mirë, përgjë janë cilësi të individit. Ju shpesh në akuzonin e meshkujve të Shqipërisë që fonetika jonë është shumë soft, shumë i butë, por ne nuk në mbetet qefi ashtu si shumë mbetet juve. Ndalemi këtu për ta pyetur Troç, a ka gazetari cilësore në ditë të sotme? Kemi dy lloj gazetari, gazetari për turmën, për prodhim të gjerë për publikun, kemi dhe gazetari cilësore. Gazetaria për turmën është gazetari masive, me lajme showbizi, me silikon, me jokes, me hund, me vite. Nështë ta gazetari cilësore, është gazetari aspak tabloide, është kualitative, por është për një pakic, për një audiencë që sa vjen dhe të kuret. A i përmendë dhe rjetët sociale që si pas ti e bëjnë një gazetar dembel. Gazetaria dembel është TikTok-u, një selfie, një video, një gafë, një pjatë me sushi, kështu që kjo do të shkoj brënda viteve 2030, do tjetë gazetari që do lodhe, do të bëjtë ciklin e saj dhe do përfundoj misionin. Mjaftu e shumë falem për këtë profesion, o Bled në thuaj të vërtejton, aja ke pa hajrin bigot a jo? Unë Big Brother ja kam pa hajrin në famën që ti e pa i spektakle, e një moment që ti lodhesh, dhe doj që mund sisht të ambullosh kokën, edhe të shkosh diku që njerëzit nuk do të njohin. Sepse gjatë gjithë kohës do vinë të takojnë dhe do të pyesin a bëri seks Luizi me Kjarën, se ti e kishe krevatin për balë. Dhe ndërkohë kam thënë që ajo shpi nuk ishte erotiz, ajo shpi nuk ishte seks, ajo shpi ishte vetëm intriga dhe dallavere. Mos bëni një pyetje idiote, sepse mes 280 kamerave hormonet e seksit ishin në gjumë. Nëse tani është koha ta pyesim, a ka para nga gazetaria? Po, paguaj qiranë e banesës, unë nuk kam automjet makinë, por udhëtoj mjaftueshëm, kam një portal timi, me të cilin me dy kolegë të tjerë gazetarë, mundohemi, sepse sekretisht duhet kapësh reklama që të paguash rrogat, por në qoftë se ti në Shqipëri ose në Kosovë bësh një gazetar gjovënës e përdorni dhe ju, gjovënës, atëre mundet të bësh lek, si që kam bërë kolegë nga të dy anët e kufirit, por problemi është që askush për tyre se cën i lishë më këmë, si që mundet si unë, apo djali, apo ti.
Kështu që ai është një pasurim i shpejt, po besoj është i dëmshëm. Njerëz që në dark nuk flen të qetë sepse mendojnë që do sulmojnë, do atakojnë, do kërcënojnë. Më mirë të marrësh kërcënime për fonetikën e zërit të vajzave, sesa ti kesh vënë gjobë një korporate të madhe, ti kesh prishur punë. Ai Mëtutje ka dhënë një mesazh për Kosovën duke potencuar faktin që në vitet 99 ka punuar si përkthyes. E madje ka miq të mirë nga ky vend. Kemi arritur deri në Kukës, sepse më tan kufi skalonin, kam jetuar 10 vjet në Londër dhe kam miq të mirë nga Kosova. Bile kam njohur nga afër gjyshin e Rita Orës, të ndjerin regjisor Saçiu. Kam njohur nga afër djalin që ka konceptuar Newborn në Kosovë, Fisin, ish deputet i vendosjes, babain e Dua Lipës, pater ishte në flok të gjata kur jetonin në Londër. Pra unë kam shok, miq, koleg nga Kosova, ashtu siç kam nga Shqipëria. Me këto etiketimet që ti e urren Kosovën ose ti e unë jam e origjinë nga jugu dhe dëgjoj shpesh se ti e urren Kosovën sepse ti je grek. Dërkohë që unë kam lindur në Frashë të Përmetit, aty ku kanë lindur dhe vëllezër Frashë, dhe ne jemi rritur me patriotizëm në familje, nuk flasim greqisht, fatkeqësi, mirë ishte ta dija dhe një gjuhë tuaj, por për audiencën një këshill jo kaq të zjarrt në komente virtuale, sepse e kundërta ndodh në rrugë të përqafojnë, të puthin, të kafshojnë, të intimidojnë, kështu që... A për kafshojnë ai kushti këto ditë? Po, në Kosovë. Më ngatruan me sujukun, edhe vetëm më kafshonin.